në njërën dorë kulaçin, në tjetrën kërbaçin. Teksa vazhdojnë përpjekjet të diplomatike për të bindur Serbinë të shkojë drejt një marrëveshje finale normalizimi të marrëdhënieve me Kosovën, Shtetet e Bashkuara i kanë vendosur nga ana tjetër sanksione antarëve të Partisë Radikale Serbe dhe ish deputetëve të Kuvendit të Serbisë Vjeri Çaradeta dhe Petar Jojić për shkak të përfshirjes së tyre në korrupsion. Radeta dhe Jojić, përsa kohë ishin deputetë të Parlamentit të Serbisë, korruptuan dhe friksuan dëshmitarët e gjykatës penale ndërkombëtare për ish Jugosllavin në mënyrë që ata të mos paraqisnin provat inkriminuese kundër liderit të Partisë Radikale Serbe, Vojislav Šešelj, i cili më pas u dënua për krime lufte, thuhet në deklaratën e zëdhënësit të Dashit Ned Price. Në njoftim theksohet po ashtu se sjellja e Radetës dhe Jojić pengoi procesin gjyqësor dhe për këtë arsye Tribunali i Hagës lëshoi flet arrest ndërkombëtar për ta. Kjo sjellje, siç thuhet, kërcënoi stabilitetin rajonal dhe ndikoi negativisht në interesat e Shteteve të Bashkuara. Sanksionet përfshin edhe djalin e Petar Jojić, Gojko Jojić. Ato vendosen sipas dispozitave të ligjit për buxhet të Departamentit të Shtetit, i cili i ndalon individët e sanksionuar të hyjnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.